Juri Kim e ka gabim, analisti i njohur sulmon ambasadoren amerikane. Analisti Fatos Lubonja i konsideron veprimet e prokurori speciale si selektive, duke theksuar se një pjesë të kriminelve dhe trafikantëve që janë pranë qeverisë nuk preken. Lubonja komenton dhe deklaratat e ambasadores amerikane pak ditë më parë, e cila theksoi se SPAK duhet të lihet të bëjë detyrën. Mars punto nga deklarata e ambasadores Juri Kim, ku deklaronte se SPAK-u po bën punën e vet dhe duhet lënë i qet nga një fushat mediatike që sipas saj ishte sponsorizuar nga kriminel. Teza ime është kjo, pa dashur të mbroj kriminelët me të cilët kam qenë në luftë me ta, në një far kuptimi, se një drejtësi që nuk funksionon sipas parimit që të gjithë janë të barabart para ligjit, por një drejtësi që funksionon sipas parimit që disa janë më të barabart se të tjerët, çon në një padrejtësi më të madhe. Duke dashur qoftë të dënohen disa kriminel ku qëllimi nuk është drejtësia, por qëllimi tjetër sipas meje është forcimi i disa kriminelëve të tjerë, atëherë rreziku është më i madh. Dhe SPAK-u ka dhënë prova të këtij selektiviteti. Ndërkohë që bëhen amnisti fiskale, ndërkohë ndaj Ora News bëhet një goditje. Selektiviteti konsiston në ato që një pjesë kriminelësh dhe narkotrafikantësh pastrojnë para në bashkëpunim me qeverinë. Kush tjetër është kundra, pavarësisht se në fund fare lë gjykatën, të tjerët sulmohen nga SPAK-u. Në këtë kuptim, kjo është selektive dhe forcon një band që është në pushtet. Tha Fatos Lubonja.